në ciklin e ri të PISA-s, në testin e radhës që do të mbahet në vitin 2025, do të presim që të shohim rezultatet e para. Rezultatet do të shihen për një mend, por më të mira zorë se do jenë. Pritshmëritë se nxënësit kosovar do shkputen nga fundi listës në testin PISA që do të mbahet në maj janë goxha të ulta. Nuk mendoj se rezultatet do të jenë shumë më të mira se sa që kanë qenë në testet e kaluara, për shkak që nuk ka pasur masa të dukshme në drejtim të përmirësimit të këtyre rezultateve. Megjithatë, punë me të rinjët që do të marrin pjesë duhet bërë, të paktën në një drejtim. Të bisedohet me nxënës që të mos largohen nga testimi pa i bërë të gjitha përpjekjet që ta japin më të mirën prej vetvetes. PISA tashmë është në prag e shpejt pritet të përgjigjen edhe shkollat e nxënësit. Zakonisht dikun 230 shkolla zgjidhen në Kosovë. Mostra synohet i ketë rreth 6.000 nxënës. Të lindur në vitin 2009, në janar 2009 deri me 31 dhjetor 2009. Shembujt që tashmë janë publik pritet të mirën e të ushtrohen me nxënësit, njësoj si edhe për anën teknike. Koordinatorët e shkollave normal se do të kenë diku një muaj ditë kohë që të ushtrojnë me nxënësit të paktën atë pjesën teknike, edhe pse edhe në bazë të rezultateve kjo nuk ka pas ndonjë ndikim të madh në rezultat. Në rezultatet e PISA së 2022-s në matematik, lexim e shkencë, Kosova doli keq e edhe shënoi regres, derisa si arsyetim që e dhënë edhe COVID-19. Testimi këtë herë pritet të mbahet në pjesën e dytë të muajit maj.